Për të folur rreth këtyre paknacive dhe vet pakosëri me këmbjes, në studio kemi ministrin e Financave, zonjën Hykmete Bajrami. Ministre, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirësi u gjeta. Sot dështoj një takim me kryetarin e sindikatës së punëtorëve të sektorit privat. Cilat janë kërkesat që mund të realizohen nga sektori privat në kuadër të rrimëkëmbjes? E para, kryetarin e sindikatës së sektorit privat e kemi prit, sinqerisht. Arsyeja ka qenë se prej orës 9:30 kemi pas takim me sindikatat e tjera, këto të sektorit publik. Takimi ka zgjat pak ma shumë, disa prej sindikatave tjera kanë prit në takim, kurse me sigbri që zotria nuk paska pas mundësi që të pres, por ne e kemi pritur. Dhe kur është përfundu takimi, dhe me thanë stafi është dalë me kërku nësë është, por nuk e kemi gjetur, kështu që i kërkojmë falje dhe të për vënesin, po diskutimet zgjatin ma shumë. Sot kemi diskutu me gjitha, tani ka, ju e dini, në të gjitha institucionet edhe në sektorin publik, ka një farloj pabarazije. Ligji pagave ka mendu të bëj këtë pabarazi, mirë po në faktaj disa sektori bërë edhe matë pabarabart. Kjo është arsyeja pse gjykata kushtetuse edhe rëzojësit e tilë. Ka pabarazi në trajtim, mandej ankesat janë akumulu, mirë po ne kërkum që ata të kuptojnë gjendjen bugjetore të Republikës e Kosovës. Tani ne kem indikacione që pakoja jonë për rrimëkëmbje ekonomike me të vërtet ka pas impact pozitiv. Kemi shënime preliminare nga thyrat e doganës dhe ATK-s që po kthehemi në nivellet e para pandemisë. Thyrat nga dogana dhe ATK-ja ka shumë gjasa që në muajin janar t'ju afrohen niveleve të janarit të vitit 2020 në kohën kur nuk ishte pandemia dhe mendojmë që do të krijohet një hapësirë buxhetore që disa prej këtyre kërkesave, të cilat janë të arsyeshme, natyrisht që ne t'i trajtojmë, por ato nuk mund t'i trajtojmë sot, por mund t'i trajtojmë në një periudhë caktuar. Jemi pajtu, aty si që patë në takim me kryeministrin, ishim edhe ne, disa ministra, jemi pajtu që sindikatat të bisedojnë me ministrit e linjes, me ministrat, të bëhet një loj kostimi i të gjitha kërkesave të tyre. Unë si ministre e financave me kabinetin, ekipin tim të shikoj kostot e këtyre kërkesave dhe mandej të shofë se a ka mundësit e akomodimit gjatë vitit. Mirë, a në tregon për ligjin për rrimëkëmbjes, si po shkon pakoja? Ka ankesa të disa punëtorve që nuk po i bën pagesat me kohë? Tani, ne gjatë vitit 2020 kemi shpërndar tek sektori privat, ai publik edhe në sektorin e shëndetësisë, me qëllim të menjanimit ose zvoglimit të pasojave të pandemisë 298 milion euro. Nga i fundi prej 365, sa e kishim të të alokuar në bugjet. Pavarësisht që ligji për rrimëkëmbjen ekonomike nuk kishte kaluar, ju e dini ai kaloi në ditët e fundit të dhjetorit, do thotë ne asnjëherë nuk jemi ndalur se implementuarit disa masa të cilat nuk kanë qenë subjekt i ligjit për rrimëkëmbje ekonomike. Tani pas hyrjes në fuqi të ligjit për rrimëkëmbje ekonomike, me njëherë kanë fillu të implementohen ato masa të cilat janë ndryshime ligjore, ju e dini u botër heqja fondeve të trustit, është heqë të vëshëja për lëndën e parë të prodhume brenda vendit, është bërë marrëveshja në mes të kostit dhe kecit për mbulimin e tarifës, për subvencionimin e tarifës e burimeve 3x3 të energjisë, është hequr tarifa, dhe më thonë, taksa e koncesionit për taksa minerare për këta që punojnë me minjera, minerale, gurthyste dhe të tjerë. Në ndërkohë që në bugjetin e vitit 2021 ne kemi një fond prej 222 milion euro, të cilën e kemi shpërndar komplet dhe plani për shpërndarin e ti është aprovuar në qeverinë e Republikës e Kosovës. Tani me qenë se bugjeti është projekcion dhe vije, do me thonë, në baza ditore, ne bajmë planifikimin për shpenzim të ti, për implementim të masave të rrimëkëmbjes si pas prioriteteve. Ajo që farë kemi ndërmarë deri me tani dhe janë duke implementuar është shtimi rritja, ngritja e pensioneve, le të themi, po thuaj se gati për 30%, për të gjithë ata që marrin pensione më të vogla, do më thonë deri 100 euro, edhe kanë përfituar rrët 170.000 qytetarë të Kosovës. Kemi nda shtesat për shëndetësi, shtesat për polici, kemi nda 1 milion për bizneset e grave dhe kemi nda 6.5 milion të cilat do të disbursohen, besoj, deri në fund javës të vetë punësuarit. Janë rrëth 21.000 veta të vetë punësuar të cilët do të përfitojnë nga kjo mas. Do thotë, këto janë tani. Në javën tjetër, mendojmë të alokojmë 12 milion për subvencionet në bujtësi që të marrin pjesën e dytë. E dini që kemi thanë që ka dy fishim të subvencionet për 2020,
Është dhënë pjesa e parë, tani do të jepet pjesa e dytë. Falenderojmë shumë. Kjo është hapësine, kufizumi i emrit të qendrorit. Falenderojmë shumë. Ju falenderoj edhe unë. Faleminderit shumë.